Dhe thashe do t'i futemi 100% aktrimit dhe lash shto gjë që kisha në vi në Arizona dhe shkome në Los Angeles. Kishte diçka që ta mbushi mendje në atë moment për para 3 vitesh? Pati ndo një gjë që nuk shkonte për shumë me drejtimin që kishe zgjedhur? Jo, me thënë drejten, problemi im pëthuysa është i veçan nga tjere, sepse unë punën e kisha shumë të mirë dhe isha shumë i knaqër ke puna. Kështu që problemi ishte që të bëja një gjë, një ëndër, përveç se përshon rahat likut që kisha ke puna. Dhe kjo është më vështirë, sepse nuk është e ureja punën, dhe thash, o, shqyrë të pakten, po gjëmoj ëndër. Kundër ta, unë ke puna, kisha senioritet, kisha mbi 5 vjetë, kisha punën shumë të mirë. Edhe isha i knaqër, por thash... Ishte zemre, ajo që thoshte, jo, është diçka tjetër, ajo që duha. E thash, provon që ose të ta bosh, si që themin e në nëra lotaria, dhe provoj atë e mërë atë oportunitet, edhe bën një gjë më të madhe se që mund të bësh, edhe për nej, i thash vetës do gjemoj ëndër në time, që është aktrimi. Si e nise udhëtimin për drejt ëndrës të ndë, shkove në Los Angeles, apo jo? Po, e para punës është që gjdo gjë me plan, sepse një ëndër pa plan është thjesht një ëndër. Kështu që fillova planin para 2 vitesh për para, bona anën financës, sepse kjo është anë më e vështirë, sidomos në Amerikë që janë kostët shumë të larta, dhe sidomos Los Angeles, që është një nga vendet më shtrenjta në Amerikë. Bona planin e kostës, sa do më shkoj, para shikova aspektin e financës, sepse unë kam marru dhe për biznes për financë, kështu që nga kjo anë... Kështu që i përgatitur për të apërë llogarinë si duhet, të mos dështoj e rrugës. Lavë si ditë për ditë, gjdo gjë rrept. Kështu që u futa me plan, planifikova, vuna një plan për vetën time për 3 vjetë, që mas i truja lekët e dura. Ate planin unë në realizova mërëna 2 vitesh, të pasaj shkova, lash gjë gjë, paketova dhe hika në Los Angeles. Po si funksionon në fakt, se e ke dëshirën dhe akord për të bërë aktor, të cila derë duhet të trokasësh që të dishë që po bënë një gjën e duhur? Mbi të gjitha duke mos patur për shumbull një background të tipit arsimimi e këto, se për shumbull këtu në Shqipëri, mbaron Akademinë e Arteve, quesh aktor, pas ta i kërkon të punosh me regjizorët ndryshëm. A tje si e bërë, se të mendosh që ishe, pavarësir se kishe shumë vite që 10 vjetë që jetoj në Amerikë, ishe sërish në tokë të huaj? Ta shinë, ndërko, unë nuk kam shfiguar që edhe në Arizona unë jam marrë me aktrimin. Për shumë, kam marrë klasa, isha i reprezentuar nga një agent, kështë unë për herë kam trokit pak. E ke prekur herë pasere, po. Biles pata dhe një tip interviste në Los Angeles me një agenci shumë të malë atje. Në anë punës mu kryu rasti, para gjo që më thash ku jeton, unë që i thash në Arizona, dhe aty a i tha ndigjo, e para punës është në qofë se nuk jeton Los Angeles, nuk mund të bëjmë do të muhabet. Edhe ajo ishe që mu fiksun të ru, që në moshën ishte 1 vjeç që në qofë se unë do të marrë këtë serizisht, do të lëvisë në Los Angeles.